The Selector Party, me muzikën më të mirë britanike. DJ Goldie Rocks nga Londra, autore e programit The Selector në Radio Club FM. Të premten datë 11 nëntor tek Mumia dhe të shtunën datë 12 nëntor tek Santa Lucia. Warm up, DJ Pico dhe DJ Arsi. DJ Goldie Rocks, dy mbrëmje të vërteta britanike. Mundësuar nga British Council, Vodafone, Club FM dhe Connext.